Në kuadër të ditës ndërkombëtare të diabetit, studentët e infermerisë në Universitetin Luiq Gurakuqi kanë ofruar falas matjen e glicemisë për qytetarët. Kjo nisëm kishte si qëllim të ndërgjegjësojë qytetarët dhe të ndihmojë në evidentimin e problemeve të tyre shëndetësore. Sot në ditën botërore të diabetit, Departamenti i Lëndëve Klinike dhe Departamenti i Lëndëve Paraklinike po organizojnë një aktivitet për vlerësimin e glicemisë për qytetarët e cilët kalojnë në mënyrë të rastishme pranë tendës së ngritur pranë këtij departamenti. Interesi qytetarëve është i rritur për vlerësimin e diabetit dhe vlerësimin e presionit arterial. Ne falenderojmë shumë studentët tanë, të cilët janë gjithmonë bashkëpunues dhe marrin pjesë në aktivitetet që departamenti jonë realizon. Ajo çka konstatohet nga viti në vit është fakti i rritjes së numrit të personave që vuajnë nga diabeti. Diabeti në bazë të vlerësimeve që ne bëjmë her pas here, vlerat e diabetit në popullatën e marrë në studim janë vlerat të cilat synojnë të rriten. Kjo për shkak të shumë faktorëve të cilët ndikojnë, faktorë që lidhen kryesisht me stilin e jetesës, të cilët kanë ndikuar në rritjen e këtyre vlerave të diabetit. Prandaj dhe ne ftojmë qytetarët dhe çdo individ të qytetit të Shkodrës dhe jo vetëm që të bëjmë vlerësime të hershme në mënyrë që të parandalojmë komplikacionet të cilat vijnë nga diabeti. Qytetarët e pranojnë se nuk realizojnë analiza dhe kontrolle të shpeshta tek mjeku. Më dolën tana mirë, krejt normal. Simas tyne gjithmonë, unë nuk jam kompetent, ata simas tyne jam mirë. Absolutisht që është rëndësishme. Jo rëndësishme, por tepër rëndësishme me pas kontroll, por derisa bëhen domethënë edhe check-upet nuk bëhen kot. Tonë bota domethënë i bën kryetëre mujsh i bën. Vetëm shqiptarët domethënë e kanë zanatin me harru se ekzistojnë. Vetëm thjesht me punu edhe asgjë tjetër. Dita ndërkombëtare e diabetit është edhe një mundësi për të rritur ndërgjegjësimin rreth diabetit dhe për të theksuar rëndësinë e parandalimit dhe kurimit nga kjo sëmundje.